Ndihmë që thonë ato pse ke bërë ti deklaratë noteriale kur e ke bërë në 2024, por normal se në 2010-ën s'kishte pse bëni deklarata noteriale, sepse të dyja nuk ishin subjekti i hetimit pasuror ose i deklarimit. Dhe nga ana tjetër, edhe pretendimi që është thënë për fshehjen ose për llogarit derdhjet bankare që ka bërë mamaja ime apo kredit apo overdraftet, vetë në dosjen që ka SPAK-u të dorëzuar në gjykatë, është hetimi pasuror që ka bërë ish kryetari i ose ish inspektori, ish kryeinspektori i deklarimit pasurisë Adriatik Llalla, që ka filluar diku që në maj të 2009-ës dhe e ka zgjatur për 12 vjet. Kështu që është një proces që në një farë mënyre pretendimet për mos deklarim, pretendimi për abuzim nga mamaja ime nuk qëndron për shkakun sepse është hetuar që në atë kohë nga institucionet e pastrimit parave apo dhe inspektorati i deklarimit pasurisë. Këto janë shkresa dhe dokumenta të sekret faktikisht, ne në dosje i kemi parë. Kryemadhi, unë e pyet avokatin e Ilir Metës në lidhje me një deklaratë që tha Meta për përgjegjësinë e shpenzimeve, kur tha nuk mbaj përgjegjësi, Po, çfarë ka bërë dhe ju quajti Po, patjetër. se gratë janë ministri i brendshëm i shtëpia. E keni qenë ju në familjen Meta Kryemadhi, ministri i brendshëm? Jo, unë kam qenë klasa punëtore që zbatoja gjithë mbarvajtjen e shtëpisë. E para një herë nuk ka asnjë shpenzim të tepruar nga pretendimet që në një pretendim nga SPAK-u. Bëhet fjalë për operacionet shëndetësore të vajzës time dhe të mia, një operacion të zotit Meta, që edhe ato kanë qenë të deklaruara. Sigurisht pretendimet në dosjen e SPAK-ut nuk ka asnjë operacion plastik, nga ato që pretendohet, biles dini që këtë javë jam ke ata çunat e Andales, ma kanë Pra, kontrollu nuk ke dhe qenë kokën ministri i brendshëm. për shenja. Si shta, gratë janë Ilir ministri i Meta, brendshëm në familje. Për fatin e tij të mirë, por edhe për fatin e tij të keq. Për fatin e tij të mirë është që duke qenë burr shteti, ai nuk është marrë asnjëherë me gjërat e shtëpisë, pra me dritat, me ujin, me shtëpinë, me gjellën, me drekën, me darkën, me fëmijët, me shkollat, me spitalin e fëmijëve etj etj. Ky është fati i mirë, pra nuk ka pjesë asnjë lloj shpenzimi dhe asnjë lloj marrëdhënie time me kushuririn tim, Adrian Shatku, që edhe ajo është histori tjetër, fati atij, qylaxhia i gjithë jetën ka për të fituar një 10 milion euro tani në Amerikë, se tani që çështja shkoi për gjykim, do të hapen gjithë letrat, sepse është shkelur privacia dhe gjithë marrëdhënia e mirëbesimit që ka midis SPAK-ut dhe Ministrisë dhe Departamentit të Drejtësisë, sepse dokumentacionet e presupozuara që janë marrë të Adrian Shatkut janë marrë pa vendim gjykate, gjë që është totalisht e kundraligjshme dhe e dënueshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që nga ana tjetër, po them ke fatkeqësia e saj është që Ilir Meta për hir të politikës ka kaluar shumë pak kohë me fëmijët e tij, gjë që e cila fëmijëritë e fëmijëve tanë nuk do të na kthehen më kurrë, sepse ne kemi menduar që duke u dhënë të tjerëve më shumë do të kontribuonim më shumë për vendin, por s'ka problem. Kështu që ju bëj thirrje të gjithë prindërve të rinj që të merren me fëmijët, të kujdesen për fëmijët, se hallet e partive edhe të shqiptarëve s'kan për të mbaruar kurrë. Po me këtë thua që s'do ketë politikan të rinj në Shqipëria. Po ti politikan të rinj i kanë faturat më të shtrenjta se ne të vjetrit gjithë bashkë, si ke parë? Zonja Kryemadhi, si u duk performanca Metës sot për shkak se herën e kaluar Unë kishte ua një kam thënë që Meta është një situatë. top form. Meta në posturë është drejt. I kishin çu kostumin e gabuar javës që kaloi. E kishin çu mas të madhe, 56-ta. Do t'ja çojnë 52 shi 50. O, kam 33 vjet o vllai, e njoh. Unë jam si të verbërit vlla që me dorë e njoh. Edhe diçka kishte edhe në futjen në kafazin e xhamit bërë një shenjë me 7, pra 5 gishta dhe 2, 7. Keni në përvjetor që ju kujton? Mua? S'e kam Jo, parë unë. E bërë nga salla, po mund të jetë. Ja, mos ka qenë një direktiv për partinë. Për kë parti? Për partinë e vet. Hajde. Hajde. Hajde ti. Do ta jap Anila. Mirë, ndërsa patëm mundësi të dëgjonim edhe zonjën Kryemadhi me një